se kam me ty me Jonida Aliçkolli, Lei Kraja, Elios Shuli. Çdo të enjte në orën 18 në Top Albania Radio. Au, përshëndetje. Jemi këtu në varet e Top Albania Radio. Unë jam çfarë zëri? Jam ndërgjegjja ime. Ti të ndërgjegjja jote. A keni fjalë që mezi shqiptoni? Ti të ndërgjegjja jote. A ta nxjerr listën? Ha një listë. E para punës. Antarktik. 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 Jo Antarktik, moj rakitik. Antarktidë. Antarktidë. Leopardado. Leopardato. Tjetër. Spektakular. Kemë. Dikur thoja për shumë për tak. Pra tak thoja artak. Artak e të mershme. Ama vetëm mos thuaj gjalpri. Edhe për shumë për karambol thoja gjithmonë korambal. Mershme. Moj Leila. Moj Leila, moj Leila. Moj Leila, se punën e radia kam qajë. Se pikom, se kam lindur, jam rritur në Amerikë, jam shkolluar. Ti mirë dhe kaj që moj. Tani do të një pëse po pyes unë kështu. Këto i kam... Un korrigjuar me kalimin e kohës. Duke qenë se jam natyrë që për te modestis diksionin e kam elitar. Të panposhtur. Prit një moment. Elitar dhe të panposhtur. Kur kam qenë i vogël kam pasur vetëm një problem. Dhis i thoja via dhe vijës i thoja dhia. Më kupton? E kuptuat çfarë thosh apo jo? Për shkak kjo është dhia. Dhis si kafsh, i thoja via, ndërsa vijës si vije drejt i thoja via. Kështu që on gjithmonë në një dhitë drejt. Jemi në dhijen e duhur. Në dhijen e duhur jemi edhe me kitchen, domethënë. Edhe jam thonë dokumentat, sa ku e ke ata ta cefertikatën, tha. Certifikatën. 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 Certifikuar ka certifikatën. Certifikatën. Unë se kondesheroj fare. Certifikatën, ta ku e ka certifikatën e asë? Certifikatën. Certifikatën. Ti Leila ke çfertikat? Çfertikat. Ne të folur po. Çfertikat. Çfertikat ke ti? Çfertikat unë kam. Ose për shembull kur kam qenë në super sport, edhe ngatroja shkodranqen me letraren edhe mendoja gjithmonë e përdorja këtë term. Dhe në çdo lidhje live thoja, ishte bajagi mirë, performuan bajagi mirë edhe vjen drejtori asokoj sportet edhe thot, po e përdore më këtë fjalë, mos shkel më në digital mesër. Që ishte bajagia dhe për mua? Bajagi, është si me thënë, mjaftushëm, është një gjë që të nashton. Ishte bajagi ndeshje vështirë, bajagi... Pra si me thënë shumë e vështirë, apo është... Që gjushë nuk të pas kam një gjua sa kohë. Ama me Lila, ma thëj një herë se nga në të tuja ma e bajagi. A ishte në bajagi? Isha bajagi e marë në atë kohë. Kurse unë nuk them do të masa quqes. A, të se them do të asun për zë. Macha quqa që them. Macha quqes. Massachusetts. Për Charmi Lila dhe njërë. Massachusetts. Daj, të provojmë pak. Emsova më duket. 3-4. Massachusetts. Ndërko keni një fjallë që e thoni të gjithë gabim. Për shumë në Shqipëri. Pa. Kam i profesor është. është cheers. Jo cheers. Jo, e keni ka... Cheers. E keni gabim ju. E kam me vërtet. E kam me ju. Çfarë flet me Lila? Ja lamë në naime. Fjalë shumë gabim. Cheers, a thua cheers? Përgëzuar, është cheers. No, no. Shiko, ne kemi më mirë cheers. Kam përshtypjen që po keq kuptohemi, me thënë drejtë. Më beson që e kemi më mirë. Jo, jo, nuk e keni mësuar mirë fare. Do të thënë amerikanët me ta bon. E thon me që. Autoktonët e thon me që. E keni gabim. Shumë gabim, nuk është cheers. Duhet cheers, domethënë. Edhe makinës në fakt R-ja nuk e shqiptohet anglisht, është mirë të di. Silent car. I'm buying a car, my darling. Okej. Okej. Po këtë qirëzim me nëna ime. Jemi më mirë. Jo, vallaj, vjen shumë turp. Gëzuar të gjithëve. Hajde gëzuarshi. Gëzuar të gjithëve, gëzuarshi. Kemi tani një shkëputje shumë të shkurtër sepse Kloje ka shumë e qeft na përshëndes me Maps nga Maroon 5 dhe do rikthehemi me disa halle.